Jemi rikthyer sërish së bashku, nderuar miq, për pjesën e fundit të misionit, siç e keni ndjekur dhe nëpërmjet anoncimeve në rrjetet sociale, unë sot kam të ftuar një doktor holistik, e keni parë besoj, ai është shumë viral, quhet Luciano Bardhi. Arsyeja kryesore pse unë kam ftuar sot atë është pikërisht ky libër. Është një libër shumë interesant që Luciano do na sqaroj se ku mund ta gjejmë për një publik të gjerë. Kamera tani e ka fokusuar totalisht në ekran. E ka titulluar Udhimi i ushqimit në trupin ton. Pra ky është libri i cili ka dalë besoj në treg Luciano apo jo dhe është për të gjithë njerëzit. Çfarë? Aulon, të falenderoj shumë. Unë të përgëzoj për gjithçka që ke bërë dhe po i vjen ndihmë shumë të madhe njerëzve. Si fillim, pse kam shkruar të këtë libër? Ky është një libër i cili siç duket edhe këtu, ka dalë në shitje, do ta themi edhe më vonë se ku ndodhet. Si fillim përfshin pjesën e zorës dhe të trurit. Sot çfarë do të them unë? Bota ka shumë sëmundje. Domethënë, emrat e sëmundjeve sot janë më shumë se sa emrat e njerëzve, ilaçet, medikamentet, por fatkeqësisht çfarë do thotë fjala holistike? Sepse këtu në Shqipëri fatkeqësisht ka dhe një frym, pra janë bërë gjithë gjithologë. Domethënë ne kemi një ambicie sikur dim, madje Sokrati thoshte diçka. Unë di një gjë që nuk di asgjë. Më kupton? Pra të gjithë ne fokusohemi që të marrim diçka, pra shëndeti fatkeqësisht përfundon dhe ndonjëherë në duar jo të sigurta. Çfarë thotë ky libër? Këtu në foton e kopertinës un kam bërë, kam lidhur zorën dhe trurin. Shumë sëmundje, cilat sot fjala vjen gastrit, probleme me mëlçin, probleme me gjumin, me ankthin. Si fillim, flasim vetëm nga funksionet e organeve, jo stresi dhe ankth. Pra çrregullimet e zorës, unë i quaj zorën si një trur i parë i njeriut. Domethënë janë disa bakterie në zorë, për gjithë teleshikuesit cilët na ndjekin, të cilët provojnë, ne i themi, disa lëndë neurokimike. Pra dua të them, sëmundjet neodegenerative, të cilat quhen si Parkinson, Alzheimer, smundje cilat ne i quajmë si tremor, ose smundje cilat prekin memorien, kujtesën, lidhen me atët që quhet çrregullimi mikrobiomës intestinale. Pra, ne mund të quajmë florën e zorës si një sin më të lartë të trupit, si presidencë, në kuptimin më figurativ. Dhe kur këtu ndodh një mostretje ushqimit, shumicë ose burimi i smundjeve, ta dim që është nga mostretja. Pra, nëse ushqimi nuk tretet, atër ai bëhet burim për smundje. Çfarë është sëmundje? Dhimbje barku, tiroidit. Sot pothuajse ti pyesësh të gjitha vajzat, nga 10 vajza, 5 prej tyre kanë atë që quhet vezore polikistike. Pra është një çrregullim i cili lidhet me mikrobiomën. Dhe vajzat e reja sot fatkeqësisht ka dhe vajza të cilat janë moshën 35 vjeçare dhe bëhet fjalë për një menopauzë të parakoshme. Sot po arrijnë shifrat e diabetit të tipit parë në nivele shumë të frikshme. Pra diabeti është shtuar aq shumë se që një person që ka diabet merr preparate për të ulur sheqerin, një person që ka tension ul tensionin, një person që ka dhimbje shtyp dhimbjen. Po pse bëjnë këto? Dhe un pikërisht për këtë kam folur. Të gjitha çrregullimet ose zanafilla e sëmundjes, sepse dhe fjala sëmundje lidhet me fjalën pra nuk mundem. Lidhet me pjesën e çrregullimeve të mikrobiomës. Pastaj, unë e konsideroj njeriun që përbohet vetëm nga tre organe. Tre janë organe më të rëndësishme në trupin e njeriut, cilet janë si truri pari njeriut, stomak, zora dhe mëlçia. Nëse aksi midis tyre tre organeve prishet, atër fillojnë sëmundjet. Artrit është dhimbje e kockës, lidhet me pjesën e mykut në zorë. Sot myku lidhet me pjesën shumë sëmundjeve, të cilat ne i quajmë artrit, osteoartrit, probleme kockore, dhe ne sot nuk gjejmë një shkak. Ka shumë njerëz të cilët edhe sikur fjala vjen të rregullojnë pak pjesën e ushqimit, të dinë se ku shkon ky ushqim. Pra dhe kot libri nuk quhet udhëtimi i ushqimit në trupin ton. Të di personi se pas kam një stomak. Nëse unë konsumoj ushqime njerëz toksik, nëse unë konsumoj ushqimin duke ngrënë telefonin, duke parë një imazh dhe duke folur, ky ushqim nuk tretet. Nuk tretet. Dhe ai ushqim që nuk tretet bën kapsllëk. Kapsllëku sot po ulëret te shqiptarët. Vlerat ose mund të thuash ndonjë sepse s'ka statistika. Pra sot unë e di që në Shqipëri ka pandemi kapsllëku. Dhe nga kapsllëku lindin shumë probleme. Kapsllëku shkakton hares. Kapsllëku pra lëvizja ushtarake në zor, janë disa, a e dini që zora ka neurone sikurse ka dhe truri? Janë disa bakterie të cilat prodhojnë dopamin,
serotonin, acetilkolin. Këto janë disa lëndë kimike të trurit. Nëse elektriciteti i zorrës bie, si është zora? Keni parasysh? Patjetër. Që lëviz në mënyrë motorike. Nëse personi nuk defekon çdo ditë, pret sëmundje nesër. Sëmundja mund të lidhet me depresionin, me pjesën e luhatjes së emocioneve, me pjesën e aresës, fryrjen e barkut. Po thuaj se të gjithë personat të cilët un kam kontakt i njën nga afër, vuajnë nga kapsloku. Dhe kapsloku është një pandemi. Kapsloku është një proces i cili edhe krijuesi e ka bërë njeriu që qenia njerëzore, nëse nuk defekon siç duhet, nëse nuk defekimi një që është një akt që trupi duhet largoj toksinat, ama nëse i mban toksinat, bëhet burim për sëmundje. Sëmundje do të thotë mostretje. Dhe nëse mund keni në pyetje, po tjetër, jo këtu doja të ndërhyja në fakt. Luciano, e kuptoj dhe konstatimet e tua janë sakta për mendimin tim edhe me ato që un kam dëgjuar qoftë nga ju, qoftë nga njerëz tjerë apo nga realiteti që na rrethon. A kemi zgjidhje për gjithë këto problematika që ju thatë? Pra, shikoni pak. Mos jemi vetëm të konstatimi, po shkojmë të zgjidhje. Shumë sakt. Unë dua të përmend edhe diçka, sepse ne sot na është sot kur shkojmë në personal mjekësor, fjala genetik është bërë si kryefjalë. Po, po. Pra diabeti genetik, hipertensioni genetik, çdo gjë është genetike, në fakt nuk është ashtu. Nuk është. Po thuaj se 80% e sëmundjeve të cilat ne njohim, diabet, hipertension, janë epigenetike, pra influencohen nga keq ushqyerja. Sa fëmijë sot në moshën, pra në një moshë të vogël, qëndrojnë me telefon, një person i vitit 1980 jetonte, do themi ne, jetonte gjatë. Nuk është se nuk jetonte, nuk është se jetonte në, pra kishte një distancë shkurtër. Sot është rritur jetesa sepse ka higjien. Ka higjien. Sot ka higjien, është ujë pastër. Më përpara s'ka pasur ujë pastër. Higjiena sanitare është kryefjala e mjekësisë. Do thonë ju që po bëjmë vetëm konstatime. Si fillim dhe Hipokratika, thënë që të gjitha sëmundjet e kanë fillesën tek zorët. Zorët janë truri i parë i njerëzit. Fatkeqësisht sot njerëzit po konsumojnë vetëm ushqime të cilat janë të vdekura. Çdo të thotë ushqime të vdekura. Ushqimi i vdekur është një ushqim i cili nuk shikon dritën e diellit. Një ushqim i vdekur është një ushqim i cili qëndron me ditë në frigorifer. Nëse do të vinin në shtëpinë time, frigoriferi është bosh. Nuk ka ushqime. Imagjinojeni një person sa futet në shtëpi, mendimi i parë që vjen është tek ushqimi. Sigurisht. Ndërkohë që nuk është ndjenja që ai ka për të ushqyer, por është niveli i lartë i kortizolit që e bën që të hapi frigoriferin. Imagjinojeni nëse është frigoriferi plot, trupi ka gjithë një influencim për të prodhuar hormonet stresit, hapë mbyll pjesën e kanatës frigoriferit. Po një fëmijë shkon merr Coca-Cola, pi një pije me gaz. Sot po thuaj si niveli i konsumimit të kafe në Shqipëri është aq i frikshëm, sa që ka, sot po ti shikosh gjithë njerëzit dhe po ti vlerësosh nga analizat laboratorike, vitamina D, hekuri, magneziumi është për tokë, sepse janë ushqimet e vdekura. Në stomakun e njerëzve sot nuk mund të shikosh një ushqim i cili është jeshil, do me thënë perimet, zarzavatet. Fjala vjen vaj farës e zezë, farat e zeza, ushqimet cilat konsiderojnë si antibiotikët natural. Kush janë disa? Rigoni, vaj rigonit, vaj trumzës, lëngu selinos, do me thënë selinoja, është tani që jemi dhe në stinën e vjeshtës, kungulli, shega, lëngu i shegës, kuarcetina e cila ndodhet tek molla, panxhari, pra ushqime të cilat kanë flavonoid, jo vitaminat dhe suplementet që janë nga farmacia, sepse nuk janë të tilla. Ne mendojmë tek probiotikët. Harvardin 2021-shin ka publikuar një studim që thuhet probiotikët që merren në farmaci, në market, në dyqan, sepse janë përhapur kudo, nuk kanë asnjë vlerë, sepse denaturohen nga aciditeti në stomak, dëmtohen, zbërthehen. Ushqime të cilat përmbajnë probiotik, kosi natyror i cili bëhet në kushte normale, kefiri që e njohim të gjithë, uthulla e mollës, turshit natyrore ose turshit organike që bëhen vetë, uthulla e mollës është ilaç, uthulla e argjinarit, lëngu i artiçokut, pra ushqime të cilat lehtësojnë organet. Nuk kemi nevojë sot për vitamina. Sot kemi nevojë që të pastrohen organet. Organet tona nuk i përgjigjen më trupit njeriu, janë bërë toksike. Shumë njerëz sot vuajnë nga memoria. Ndërkohë që i shikoj që marrin melatonin, melatonina është një, si të thuash, hormon i gjumit. Po ndërkohë që nuk e zgjidh një person punën duke marrë melatonin nëse ka konsumuar ushqim para një ore, sepse ai ushqim aty nuk tretet, sepse ne dimë që ushqimin kur e konsumojmë, ai na vjen zbërthej dhe futet në trupin tonë.
Për të marrë atë ushqim ne duhet të harxojmë. Pra harxohet energji. Sigurisht. Dhe ushqimet cilat për stinën e vjeshtës, fjala vjen për stinën qimi aktualisht, tani në tetor është pjesa e shegës, ushqimet fermentuara, uthulla e mollës, argjinari, është një produkt edhe teleshikuesi zakonisht duhet ta dinë sepse unë e përmend shumë shpesh. Po, nuk e kuptojnë. Quhet bima e gjëmbit të gomarit. Mm. Domethënë është kjo hyn edhe në termin latinisht, quhet silimarin, pastrusi i mërqis. Por jo siç është fjala vjen në disa kapsula të vogla, sepse përmban më mirë është bim, merret. Kjo është me studim shkencor me PubMed. E bluar dhe e bluar ka vlerë, domethënë dhe e bluar jo vetëm pjesa e farave, por dhe pjesa e boqës, argjinari që ne i themi artichok, që ne e njohim mjaft gjithë, shega përmban disa antioksidantë që quhen punikalagin, elagitanin, lëngu i shegës, tu them diçka. Frutat janë më të shëndetshme të konsumohen si që janë organike të gjalla dhe jo në blender, sepse në blender u mbasin pothuajse të gjitha vlerat. Një frut nuk ka vitamin. Nga fruta duhet të marrësh ne i themi pektinën. Pektina është një prebiotik që ushqen zorët. Kungulli. Kungulli është super ushqim. Farat e kungullit. Vaj i farave të kungullit. Kungulli ka element të cilët luftojnë parazitët në zorë. Por sot, njërësit nuk i din, sepse jeta industriale dhe jeta moderne është bërë aqë shumë e frikshme, sa që sot njërësit kur shtrije në shtrat, nuk e din se qëfar pëndodhë me trupin e tyre. Pra organet kanë një keqë përgjigje, nuk ku përgjigje në. Sot sa njërës kanë refluks dhe marin antiacid. Medikamente cilat quen antiacide, janë disa medikamente cilat quen omeprazol, pantoprazol, shkaktojnë deri në karcinomat stomakut. Janë si bombonet vogla dhe personi ku ka një gromësim që quet në terminologjin populore, e pi si bombone për të parandaluar fryrjen. Në fakt organet bëhen me mykë. Myku bën atë të mundur, bën të mundur prodhimin e gazit. Gazi është kur organi fryrit si të lumbac. Dhe këto prodhojnë nga bakteriet e këqija. Pra ushqimet, uthulla e mollës ka acid acetik. Tret ushqimin, ushqimet cilat përmbajnë flavonoid, selino, koper, majdanoz, silimarina, pra bima e kurorës e gjëmbit të gomarit, është trigoni, është trumza, fare zezë është medikament. Por nëna shtazan nuk duhet ta përdorin, sepse përmban një antioksidant i cili quhet nigelimin, sepse ka dhe shumë, u them sot me shëndetin e njeriu bëhet afërsisht pak tregti, jo bëhet, por është. Pra një produkt shitet kudo sikur është i mirë. E zën vaj fare së zezë, si sot, do më dhënë, reklamojt ajtë shumë, në natë qëta zënë nuk do të apërdorin. Fëmijët e vegjel, cilët janë nga mosha 0 deri në 2 vjeç, nuk mund të apërdorin. Por, për njerëzit, është me të vërtet medikament, ka shumë vlera, është një produkt tjetër. Fjala vjen magnezin, sot shikoj ajtë shumë njerëz që marin kapsulat të magneziumit në farmaci. Ndërkohë që elementet përbërse të magnezit që merë në farmaci nuk përthithen. Përse sot personi, mos, si mund plotësojnë sot nevojet për magnez, për 600 mg magnez, duke ngrën lajfi, bajame, ara, salat jeshile, pra salat me rukola, finok, repa i themine, repat janë element shumë të rëndësishëm, sepse kanë flavonoid, izoflavone, këto janë lëndë që regulojnë zorët. E gjithë çështja, ose gjithë pikpyetja e trupit njeriut, e gjithë ekuacioni, shtrihet tek zorët. Sot zorët në trupin e njeriut janë, nuk funksionojnë më trupin njeriut, ose zorët në trupin e njeriut, janë afërsisht 8.5 metrë, 8.6, do me të ndryshojnë. Por sot, peristaltika është kurur. Peristaltik do thot hapje motorike. Nëse sot një person konsumon ushqim më shumë se ç'duhet, pra te ngopet, zemra lodhet. Ka shumë njerëz që nga një gastrit kanë përfunduar deri në një stroke. Stroke është goditje cerebrale. Stomaku, zora, mëlçia ka shumë nerva, neurone. Nëse aksi, harmonia e këtyre organeve dëmtohet, atëherë dëmtohet dhe elektriciteti në zemër, lind aritmia. Sa njerëz sot ka vetëm nga një diare që vazhdon për disa ditë, kanë dhimbje koke, nuk kanë fuqi, nuk kanë energji. Gjumin e bëjnë pashëndetshëm, po kur kjo dhimbje vazhdon për disa ditë, ose kur njerëzit capin ujë, u fryhet barku. Dhe pikërisht në libër unë kam thënë një fjalë e cila lidhet. Domethënë pse krijohet sot sëmundja? Pra çfarë është sëmundja në të vërtetë? Ose çfarë bën mjekësia moderne me pjesën e
si të thuash me pjesën e smundjeve. Unë këtu kam thënë një fjalë e cila zakonisht lidhet me smundjet. Si shkaktohet smundja? Smundja shkaktohet ose smundja shkaktohet kur ne i dërgojmë trupit ushqim i cili mbi vendoset mbi ushqimin e patretur. Pra njerëzit nuk kanë sensin për pse konsumojnë atë ushqim. Ushqimi i cili nuk tretet dhe nuk përthithet në trupin ton shkakton ngarkesë. Imaginoni për një stomak që kemi 200 gram të bëhet kaq luftë. Pra, nuk është normale që një person konsumoj 7 herë në ditë. Kemi nevojë për më pak ushqim, po them. Kemi nevojë për më pak ushqim. Ushqimi shpesh dhe i pakët sjell agresivitet. Një person sot pothuajse madje dhe kur po vija këtu, pothuajse gjithë njerëzit ishin agresiv. Domethënë ka një agresivitet dhe shumë filma na e kanë treguar që do jetë në botë një agresivitet aq shumë i madh, saqë organet kanë filluar që mos të përgjigjen. Kjo është treguar edhe në shumë filma të Hollywoodit. Si na kanë thënë gjyshet tona? Njeriu do haj njeriu. Nuk është se do ta haj në kuptimin. Shpreh e famshme latine homi hominu lupus. Njeriu për njeriu në shtuik. Njeriu për njeriu në shtuik. Dhe kur po vija këtu, jashtë është një situatë aq e frikshme, saqë nëse mua më pyet një person, Luciano, sa bëjnë 1 plus 1? Nëse ai më thotë që bëjnë 3, ok, i them, bëjnë 3. Pra, edhe e drejta, sot mund të ose dhe e pa drejta sot konsiderohet si e drejtë, por çfarë duhet të them? Fjala vjen, një ushqim që ndodhet në sistemin tonë tretës do afërsisht 18 orë që të dalë deri në pjesën përfundimtare të zorës trash. Brenda 18 orësh, njeriu e ka bërë gojën si betoniere. Edhe kjo perceptohet. Pra, nuk po them që një fëmijë mos të haj ushqim, mos të haj vezën, mos të haj lëngun e mishit, mos të haj mishin. Por ne i themi gjella me krip dhe kripa me karar, si mund konsumoj një fëmi që mëgjes, një buk plot me majonez, plot me çoko krem, plot me sheqer, sheqeri si edhe aktivitet lartë leptinës, si edhe aktivitet lartë dopaminës, dhe bëhet hiperaktiv. Të gjithë njerëzit sot, do me thënë kafeina është në maksimum, pra nuk konsumohet sepse dëshirohet nga trupi, konsumohet sepse neuronet e zorës, zora ka neurone, ka neurone elektrike, të cilët nëse harmonia e këtyre neuroneve dëmtohet, trupi pas disa vitesh nuk të përgjigjet më dhe shfaqen ato cilët quhen tiroidit, hernie diskale, shtypje vertebrave, dhimbje nyjeve kockore, hares, shfaqen problematika të stomakut, shfaqen problematika të mëlçisë, madje organe që sot bërtet uleret më së shumti është pankreasi. Jo, pankreasi? Pankreasi është një organ aq shumë i vogël, saqë nëse ai preket, do më thëmë pothuaj se çdo gjë shuhet. Pankreasi unë e kam konsideruar në libër si një organ bamirës, si një organ i vetëmuar, që nëse ai mërzitet, pothuaj se është si një pishtar i sistemi tretës. Nëse flaka e ati pishtarit ullet apo reduktohet, të gjitha organet shuhen. Unë e konsideroj pankreasin si një pishtar i sistemi tretës, që mban flakën e sistemi tretës. Sepse pankreasi është një organ, përse kam thënë unë si Nën Tereza, si bamirës. Sepse çdo ushqim që merret, ai derdh disa lëngje që ky ushqim të tretet. Por sot 24 orë një person e ka mendjen tek ushqimi. Nëse ne këtu jemi 5 veta, nëse ne atë kemi një frigorifer përballë nesh. Dhe këtu të rreshtojmë 5 njerëz. Domosdoshmërisht mendja e njeriu do shkojë tek ushqimi. Dhe nëse shkon tek ushqimi, organet prodhojnë ato që quhet enzim. Pra prodhojnë vetë enzima. Jo sepse ti nuk e ke marrë ushqim, ai ushqim është atje. Po ai e prodhon sepse percepton sikur ky person do ushqim, unë të përgatitem një herë, se mbase ky ushqim vjen edhe unë nuk kam me çaj tres. Ndërkohë që tani, pra armatura e trupit njeriu është se ai ushtari që nuk ka më armatim. Qartë. Pra pankreasi është një organ aq shumë esencial, nuk po flasim për zorën dhe për mëlçinë. Pankreasi është 100 gram. Është aq i vogël se që nuk ka raport as me stomakun, as me mëlçinë, është i vetëm. Është në pjesën i themi retroperitoneale, është i pasëm, nuk uriz. Dhe zakonisht unë këtu kam bërë dhe një foto të organeve që janë të mërzitura, janë të trishtuara dhe gjithë çështja sot është pse ne konsumojmë, për çfarë konsumohet ky ushqim? Po them, ka aq shumë sëmundje, ka aq shumë medikamente aulon, saqë ilaçet janë më shumë se sa emrat e njerëzve. Edhe sot nuk ka zgjidhje për këto sëmundje.
Pra hipertension, diabet, hepatit, inflamacion, kardiomiopati. Pra një person tashmë nuk është se është vetëm me një sëmundje, po ka 3-4. Fëmijët. Është diçka që është shumë e frikshme dhe të shikosh një fëmijë 15 vjeç që përdor një medikament për të ulur aciditetin në stomak është shumë e frikshme. Përse aty fëmijës mos i thuhet ushqimi dur, mos i thuhet që ushqimi pa tretur sjell myk. Sepse po them ushqimi pa tretur është zanafilla e gjitha sëmundjeve në trup. Je një enciklopedi lëvizëse. Falenderoj. Të falenderoj. Minutat kanë ecur, unë të falenderoj shumë që ishe këtu me ne dhe na bërë një sentencë të librit, por për një publik që na kanë ndjekur dhe të kanë ndjekur dhe ty përveç të emisionit. Ku mund ta gjejmë këtë libër? Atëherë librin. Libri është duke u shpërndarë në disa librari dhe unë dua të falenderoj prindrit e mi si fillim që më kanë suportuar shumë, rrethin tim familjar, njerëzit, shoqërinë time, ata njerëz të cilët unë i kam pasur pranë, që më kanë thënë, që më kanë vendosur dorë në shpatull dhe më kanë thënë, ecë se mund t'ja dalësh, një gur sot dhe një gur nesër mund t'a bësh diçka, sepse sot është dhe një, jo demotivim, sepse unë nuk mund të, unë nëse nuk e demotivoj vete, nuk më demotivon të kush. Do me thënë, doa të the, buron nga brëndësia ime, sepse sot vetëm është një pesimizëm aq shumë i lartë, sa që gjithë njerëzit kanë në gojën e tyre, nuk mundem. Përse? Përse nuk punohet me veten? Absolutisht. Jesh shumë shpresa nuk gjendet tek tjetri, nuk gjendet te politika, nuk gjendet as tek një burim tjetër. Nëse ne nuk jemi të qetë me veten tonë, nëse ne nuk njohim labirintet tona të shpirtit, nuk mund gjejmë dot lumturi. Jesh shumë sakt. Dhe librin ku mund ta gjejmë? Unë është tek vendi punës ku unë punoj, unë mund të them një numër kontakti, nuk e di nëse në mund ta përmend sepse e kam bërë dhe shumë. Aulon është diçka që unë nuk dua të flas shumë me emrin unë. Jo, na thuaj emrin. Emri, domethënë numri kontaktit është 069 52 52 625. Unë kam emrin tim të Instagramit, Luciano Bardhi. Mund ta ndiqni doktorin në Facebook, Instagram, gjithandej. Kam diçka. Numrin e tha. Aulon që nuk dua të flas me emrin unë. Madje edhe këtu në libër unë kam folur me ne. Po pra, çfarë ke kesh për hap gjithë me dimet e tuja aty për kur ta lexoj të libër dikush, sepse po them falenderoj gjithçka, sepse libri vërtet ka shumë shitje dhe unë nuk e mendoja që do kishte. Atëherë mendoj ribotimin e librit. Në dhjetor mendoj. Okay. Në dhjetor që kam dhe ditë lindjen mendoj që ta ribotoj. Unë të uroj më të mirat. Të falenderoj shumë. Lindjen do ta uroj në dhjetor. Të falenderoj. Shumë faleminderit që ishe me mua sot. Nderuar miq që ishe me Luciano Bardhin. Ju rikujtoj që ky emision ritransmetohet edhe nesër në orën 14:30. Natën e mirë dhe miru pafshim në javën e ardhshme.